Përfaqësuesi të 18 familjeve të pallatit 64-sh të njohur si Baron në lagjen numër 6 të Durrësit, që u shem nga tërmeti 26 nëntorit të vitit 2019, kanë protestuar përpara bashkisë në lidhje me vendimin e kësaj të fundit për të mos ta ndërtuar pallatin në të njëjtin vend. Banorët shprehen se ka qenë Komisioni Shtetror i Rindërtimit që ka vendosur që pallati të ndërtohej aty ku ishte, në një kohë kur kryebashkiaka e komanduar e bashkisë së Durrësit mendon që atje të ngrejë një memorial në nder të viktimave dhe banorët të strehojnë një tjetër pallat që pritet të ngrihet në lagjen numër 17. Komisioni Shtetror të Rindërtimit që thotë që është mbledhur me këtë datë. Ky është numri. Me pak fjalë, ja ku është pallati jon. Jo, ja ku është. Këtu është i përfshirë i parë pallati jon. Dhe është e firmosur nga të gjitha këto ministra. Mirë po, kryetari i bashkisë del sipër këtyre që ka më fort se këto 9 ministra që e kanë firmosur të ligjin. Sot protestojnë, vazhdojnë protestat kundër bashkisë për një vendim që është absurd me realitetin që ne jetojmë. Ne kemi një vendim të qeverisë dhe ky vendim thotë që të ndërtohet shtëpia në të njëjtin trual. Dhe bashkia del në vendime që ky pallat nuk do ndërtohet, duke na sistemuar nuk e di se ku kur të atë. Kryetaria e bashkisë është e para dhe çelësi i kësaj historisë tonë. Ne duam të shqip në ndërtohet pallati, mos në nxjerrin pengesa. Banorët akuzojnë bashkinë se jo vetëm nuk reagoi kur personat të caktuar ndërhyjnë në strukturën e pallatit, duke provokuar rrëzimin e tij pas tërmetit, por edhe tani nuk po zbaton vendimet e qeverisë për rindërtimin e tij. Prona është e jona, e kemi blerë vetë me djersë dhe me mund, dhe nuk ja falim askujt.